Vi pra arti që kanë një funksion, është ky koncepti ekspozitës së 7 dizajnerave të rinj italian, të cilët kanë sjellë këto objekte, sa fine, elegante e me ngjyra të ëmbla në kod, qendrën për hapje dhe dialog. Kuratoria e ekspozitës, Elizabeta Pizu, i premton publikut shqiptar më të mirën e dizajnit bashkohor italian. Publiku shqiptar do të zbuloj talente të reja të dizajnit italian. Janë 7 dizajner të cilës sjellin pjesë origjinale disa prej tyre të realizuara në mënyrë artizanale. Mateo Cibik është një prej artistëve të rinj që sjell këto objekte me detaje indiane. Në pasqyrën Wings, kontrasti të zezës dhe të bardhës, spikate dhe më shumë, fal dizajnit të pasur të profilit të kornizës. Objektet e mia duhet të ngjallin dashuri dhe argëtim. Janë objekte elegante, por ka një fije pasioni që i lidh të gjithë pjesët, të cilat duhet të sillin gëzim për ato që i sheh apo i mban në shtëpi. Kjo ekspozit vjen në Tiranë si bashkëpunimi KOD dhe Institutit Italian të Kulturës me mbështetjen e Fondacionit IMF. Këto janë objekte artizanale, por janë edhe objekte që mund të mbahen në shtëpi. Me to mund të mobilohet shtëpia në mënyrë moderne dhe me shije italiane. Misioni ynë si fondacion është promovimi i artit dhe dizajnit italian jashtë vendit. Këto objekte të veçanta të artit bashkohor prezantohen brenda një godine të arkitektit italian Gerardo Bosio, çka nuk kalon pa lënë gjurmë tek artistët e rinj, ajsa edhe arkitektura e re që po i shtohet qytetit. Jam i kënaqur që vi për herë të parë në Tiranë në një ndërtesë të tillë, të rëndësishme nga pikpamja arkitektonike, por edhe nga imazhi. Më bëri përshtypje që kati i parë është një hapësirë kulturore dhe dialogu. Është hera e parë që shoh një institucion që rrin në mënyrë kaq të ngushtë me artin dhe dizajnin. Tirana është një qytet që më ka bërë përshtypje sepse është shumë bashkohor. Kam parë strukturat e artistëve bashkohor dhe do të doja të kthesha sërish pas disa vitesh për të parë se si do të jetë zhvilluar. Ekspozita e dizajnerave bashkohor italian do të jetë e hapur për publikun shqiptar në sallon Tako Artisti në KOD deri më 30 gusht.